5B është efektive që provokojnë. Ndërsa arsyet e daljes dihet, ne i kemi përcaktuar qëllimet, qeveria teknike për arsyet prishje së ekuilibrave politik, goditjes që ka marrë vazhdon të marrë opozita, dhënies lirisë të liderit të opozitës, zotit Sali Berisha, dhe pushimin e luftës dhe inkuizicionit ndaj opozitës në tërsi që zhvillohet sot. Protest padrejtues sërish? Dhe ana ekonomike është bazike, sigurisht që ato janë arsyet artikuluara, qartazi, dhe që kanë sjellë këto pasoja cilat reflektohen në zbrazin e Shqipërisë, në uljen e mirëqenies, si është menduar, dhe në situatën e varfërisë. Protesta apo mosbindje civile do t'jeni të shpërndar si drejtues qarqesh në këtë arterie kryesore, do t'jeni ju në Tiranë si drejtuesit apo deputetët e Partisë Demokratike, drejtuesi partisë nën kryetari i saj. Pra, si e keni menduar, do të shpërndani apo do t'jeni njësh, ndërkohë do të protestohet në format të tjera në këtë arterie të qyteteve të tjera? Do bllokohen në rrugët kryesore të vendit sipas një gjeografie shpërndarse që sjell efektin bllokues dhe paralizon jetën e vendit në tërsi. Dhe ne si drejtues politik jemi të atashuar në zonat ku kemi marrë edhe përgjegjësitë e drejtimit politik. Nuk ka një qendër grumbullimi drejtuesve politik, ne do jemi bashkë me qytetarët në vendet, lokacione. Po, në 6 lokacione, do jemi bashkë me qytetarët në vendin e atashuar si pas degve dhe si pas rajoneve. Po, mund t'i përmendim. Pak të nga njoftimi zyrtar që vjen nga Partia Demokratike, do t'jetë segmenti Casa Italia, Sheshi Shqiponia, rreth rrotullimin në Milot, në Shkozet, në Brada Shesh, në Rrobozhit dhe në rreth rrotullimin Milot, është tek NBT-ja, është një spostim që është më i efektshëm në pjesën e Veriut, meqense përgjegjës janë vetë aty dhe i referohem, po ishte para praktikisht, po ishte një vendim që vin nga Partia Demokratike. I krerve të PD-s nga pikërisht rajoni Veriut. Në Rrobozhin dhe në Levan. Lidhet kjo lloj proteste edhe me arrestimin e kryet presidentit partisë së Lirisë, pra një ndicje tjetër? Alba, mosbindja civile ka kohë që ka nisur. Dhe edhe termi u artikulua pas arrestimit të zotit Saljani. Dhe mosbindja civile është artikuluar shumë kohë përpara dhe arrestimit të zotit Saljani. Dhe ka qenë dhe pjesë e debateve tona në këtë studio, për hirë zvërtetës, në qofë se nuk di të spekuloj me fjallën, edhe s'dua të spekuloj. Edhe kur midis fjallës dhe kujtesës është harresa, nuk është fare, është kujtesa në kërasta e që dominon. Dhe kjo mosbindje ka marrë format e paraqitjes saj. Ne dhe pas protestës kemi thënë që mosbindja do vazhdoj. Kemi lajmëruar dhe blokimin total të vendit, paralizën totale dhe blokimin e Tiranës. Madje këtu kemi qenë dhe kemi thënë prevaloj Tirana në raport me blokimin e, por do pritet një fazë tjetër, një moment tjetër. Ja ku është ky momenti, ndërsa rruga që ndjek pushteti duke përdorur drejtsinë për goditur opozitën, dhe ajo është rrugë tashmë e iniciuar kohë më përpara dhe dihet që krerët e opozitës janë vënë para ose proceseve gjyqësore ose proceseve hetimore dhe mbi bazën e disa akuzave që në rastin e zotit Berisha nuk qëndrojnë fare, janë të falsifikuara, ndërsa në rastin e zotit Meta kërcasin në mënyrën se si janë parashtruar dhe në mënyrën se si u përdor një ngjarje për të shmangur një dosje që është shumë. Keni koment për mënyrën e arrestimit të presidentit Partisë së Lirisë në formën e mënyrës si në mënyrë brutale u realizuar në formën e një deja vu-je të parë, domethënë periudhat më tërta të diktaturës që ndoshta atëherë kishin aleat dhe natën, sot këta kanë bërë aleat ditën se i shërben filmimi, kanë dalë këto teknologjitë e reja të përcjelljes mesazheve, të brutalitetit, me qëllim friksimin e opozitës në tërsi dhe të opozitës edhe qytetare. Madje, dhe këto efekte janë të studiuara në mënyrë propagandistike nga, domethënë, struktura cilat kanë ekzistuar janë shumë famkeqe, por që sot janë ringjallur, janë rilindur dhe kanë bazën e tyre të ekzistencës dhe operojnë në forma të tilla dhe shfaqen në mënyrën si sillen segmentet caktuara të shtetit, të drejtësisë, dhe si sillet vetë PS-ja në raport me mentalitetin e saj me opozitën, por edhe në raport me qeverisjen që ajo duhet të realizojë. Ditën e nesër merr seanca e radhës plenare në Kuvend.
do tjetë partia demokratike në të njëjtin format, në njëjtin rutin të seancave të fundit, duke par skenat që ka konfrontim të deputetëve me gardën, me efektivët që janë aty? Partia demokratike. Nuk ka paqe në nulli, është term i vjetër, nuk ka paqe me ata që kanë nxjerrë sot shpatat, hanxharët, thikat, arsenalin më të pështirë të luftës kundër opozitës, qoftë parlamentare, qoftë jo parlamentare. Dhe opozita parlamentare është pjesë integrale e Partisë Demokratike dhe e opozitës në tërsi dhe është lidere e aksionit politik të Partisë Demokratike dhe do e shini që nuk mund ketë dhe s'do ketë paqe derisa ne të arrim qëllimet tona në favor konfrontim sërish me efektivët, Tymuse, Djegi Garrikës. Nuk është kaq shqetësuese. Efektivët janë politizuar tashmë, nuk dalin për te... Janë në krye të detyrës. Janë krye të detyrës. Timi qytetar para pozicionit punës që mbajnë. Jo, ka dhe një gjë, që spekulohet në krye të detyrës, po, në krye të detyrës janë. Duhet... Marrin urdhër ato... Detyra atyre është që të pengojnë, më thënë, sjelljen e deputetëve që janë të përjashtuar. Ka gjë, Alba, çdo shtet ka strukturën e vet sociale dhe hierarkinë shtetërore. Dhe një deputet, më thënë, në hierarki, se s'dua të bëj këtu dhe të marrë kundërshtim dhe të opinionit, është, më thënë, një funksion publik i zgjedhur që ka të drejta dhe detyra shumë të larta se sa një punonjës policie që e pengon atë në kryerjen e detyrës së tij. Secili është i rëndësishëm.